Interesante është historie perandorisë britanike, e cila në kulmin e saj ishte me madhja që bota kishte parë ndonjëherë. Kërkimet gjenetike të regojnë se Anglia e sotshme ishte zona e fundit e ishujve britanik që u ripopulua rreth 13.000 vjet më parë. Britania kishte qenë shenjestër e shumë pushtimeve, të planifikuara dhe të kohës, së fundmi nga forcat e Republikës dhe Perandorisë Romake. Së pari u pushtua nga diktatori romak Julius Cezari në vitin 55 para Krishtit, por ishte pushtuar më plotësisht nga Perandori Klaudi në 43-shin para Krishtit gjithashtu. Si vendet e tjera në fund Perandorisë, Britania ka pasur lidhje tregtare me romakët. Dhe ndikimi tyre ekonomik dhe kulturor ishte pjesë e rëndësishme e kohës së hekurit britanik para romaks, sidomos në jug. Me rënjen e Perandorisë Romake 400 vjet më vonë, romakët u larguan nga Anglia. Tema dominante e shekullit 7 deri në shekullin 10 ishin përhapje krishterimit dhe bashkimi politik i Anglisë. Krishterimi mendohet se ka arritur nga Trian, nga Roma në jug, Skocisë dhe Irlandës në veri dhe perëndim. Rreth vitit 500, Anglia besohet se ishte ndarë në 7 mbretëri jo të rëndësishme. Më 1016, Anglia u pushtua nga mbreti danes, Kanuta i Madh, i cili e shndroi atë në qendrën e tij qeverise për perandorinë e tij e shkurtër, ku bëni pjesë Danimarka dhe Norvegjia. Më 1042, Anglia u bë përsëri mbretëri e veçantë, me ardhjen e mbretit Eduard, pasardhës i dinastisë vendase angleze. Mbretëria Anglisë, ku bënte pjesë edhe Wellsi, vazhdoi të ekzistonte si një komb i pavarur deri tek aktet e Unionit në vitin 1707. Sidoqoftë, lidhjet politike të Anglisë u ndryshuan përgjithmonë nga pushtimi norman më 1066. Në 1416 fillon epoka e kolonizimeve. John Cabot, një eksplorues italian që jetonte në Angli, autorizohet nga Henry VII për të zbuluar dhe hetuar çfarë do ishulli, shteti, rajoni apo krahinë paganësh dhe të pafesh në çdo pjesë të botës që mparishin panjohura për gjithë të krishterët. Pas një viti ai zbret në Amerikën e Veriut, duke shnuar fillimin e eksplorimeve britanike në botën e re. Në 1607 krijohet në Virginia në sotshme koloni e parë e përhershme angleze në Amerikën e Veriut. Kolonët e hershëm qëndrojnë fort përballë vështirësive dhe urisë, madje për të mbijetuar përdorin edhe kanibalizmi. Sklebrit e parë afrikan dërgohen në koloni në vitin 1618. Në 1655, gjatë luftës anglo-spanjole, forcat angleze të Oluer Cromwellit marrin Jamaikën e kontroluar nga Spanja dhe shndrojnë në koloni angleze. Kjo ndodh pas krimit kolonive tjera angleze, në atë që do të njëhet si indit perëndimore britanike. Në 1664 anglezët pushtojnë Amsterdamin e ri, duke e marrë kolonve holandez. Ata do të quaj New York për nder të Jamesit, dukës e Yorkut, vëllajt të mbretit Charles II. Provinca Megjore New Yorkut është një nga gjithsej 13 kolonit që do të përbëjnë Amerikën Britanike. Në 1714 filloi lufta e trashëgimisë spanjolle, një konflikt i madh mbi kontrollin e perandorisë spanjolle që përfshinte disa kombe. Lufta e lë Britaninë në një pozitë dominuese, me më shumë territore nën kontrollin e saj. Në vitin 1757, Kompania Britanike e Indisë Lindore, një korporat tregtare aq e fuqishme, sa ka ushtrinë e saj private, fiton betejën e Plessejt në Indi, ajo në poshtë forcat e Bengalit dhe lejon udhëheqësin ushtarak britanik Robert Clive të bëhet guvernatori Bengalit dhe të vendos themelet për kontrollin britanik të Indis. Në 1763, lufta 7-vjeçare e zhvilluar në gjithë globin me disa aliatëve të udhëhequr nga Britania e Madhe dhe Francës dhe shpesh e konsideruar si lufta e parë botërore e vërtet. Merr fund, Britania merr territore koloniale në Amerikën e Veriut, dikur në pronësitë franceze, mes tyre kolonitë e Kanadas. Fitoria e Britanisë mbi forcat franceze në Indi e bën atë fuqinë koloniale dominuese në kontinent. Në 1768, eksploruesi dhe oficeri detar britanik, kapiteni James Cook, nisë një udhëtim të rëndësishëm në paqësorin jugor, ja cilit a i pretendon Zelandën e Re dhe Australinë Lindore. A i e quaj këtët fundit Wellsi i Ri i Jug. Në 1775, pas një periudhe marrëdhënies të tensionuara midis Britanisë dhe 13 kolonive në Amerikën e Veriut,
me shumë pak nëjësi për taksimin në parlamentin britanik, pa përfaqësim të drejt për drejt atje, shpërthen lufta amerikane e pavarësisë. Në fund, Britania do të pranoj sovranitet në shteteve të bashkuarat Amerikës. Në 1778, shumë vite pas udhëtimit të James Cookut, Britanikët kryoj një koloni penale në Wellsin e Ritjukut, me kriminel të vegjel dënuar që dërgohen atje për të punuar për kolonë. Me kalimin e kohës ajo kaloni i shoqëri civile me pretendimin britanik që përfundimisht shtrihet në gjithë kontinentin australian. Në vitin 1857, antipatia ndaj politikave të kompanisë britanike të Indisë Lindore shkakton një rebelim të përgjakshëm nga trupat indiane që përbëjnë një pjesë të ushtrisë kompanisë, kryengritja e cila përhapet në gjithë vendin dhe sheh tortura e masakrat kryera nga dy palët, qonë në përfundimin e sundimit të kompanisë dhe fillimin e një epoke të gjatë të sundimit të drejt për drejt nga qeveria britanike, e njohur si Raxhi Britanik. Në 1899, Britania, pasi ka krijuar koloni në kontinentin e Afrikës, përfshihet në luftën Boere, një konflikt kolonial kundër pasardhësve të kolonëve holandezë në Afrikën Jugore. Edhe pse Britania përfundimisht fiton, është një periudhë raskapitëse që kushton shumë në para dhe jetë, edhe bën që shumë njerëz të vënë në dyshim forcën dhe pamposhtshmërinë e perandorisë britanike. Në 1947, për shkak të faktorëve, si që ishte ndikimi luftës dytë botërore, në pasurit dhe fuqin britanike, dhe fushatës për pavarësi të udhëhequr nga figura si Gandhi, India fiton pavarësinë. Fundi i Raxhit britanik është një moment i madh historik, që shënon pa dyshim fillimin e fundit perandorisë britanike. Në 1960, 3 vjet pasi ishte kolonia britanike Ghana, u bë vend i parë i Afrikës nën-sahariane, që fitoi pavarësinë nga kontrolli europian. Kryeministri britanik Harold Macmillan ban një fjalim të famshëm duke pranuar erën e ndryshimit, që ofruin në përkoloni. A i paraprin një epoke të dekolonizimit të shpejt të Afrikës, Karaibe dhe Gjerë. Si pas publikimit bërë nga Bota Pikal në vitin 1997, Britania i dorëzon Hong Kongu, koloninë e saj të fundit të madhe, Republikës Popullore të Kinës. Ceremonia transmetohet në gjithë botën dhe përshkruhet nga një gazetë si momenti që Britania i jep fund perandorisë, e cila dikur përfshin të njëtë katërt në globin, por mos haroni. Britania e Madhe i ka shkaktuar dëmet pallogaritshme Shqipërisë, me indiferencën dhe traktatet e saj të njohura. Mjafton të kujtojmë konferencën e Londrës që filloi punimet në 17 dhjetor 1912, të cilë si paraqiti i memorandume dhe qeveri e Vlorës së Ismail Kemali. Aty shtroheshin kërkesat e ligjshme të Shqipërisë. Kufitë definuar nga pala shqiptare niseshin nga kufitë atëhershëm të Malit Zi dhe i përfshinin krahinat shqiptare, si Pejin, Mitrovicën, Prishtinën, Preshevën, Kumanovën, Shkupin, Tetovën, Gostivarin, Dibërën, Manastirin, Kosturit, Meçovën dhe Janinë. Kurse në jug do të mbaheshin kufitë ekzistues me Turqinë, derin Prevez. Qeveri i Vlorës e paraqiti në këtë memorandum maksimumin e kërkesave të saj territoriale, për të qenë në gjendje pasaj të ruan të një hapsirë të nevojshme për kompromiset e pashmangshme që do të duhej të bëheshin gjatë tentativave në konferencën e Londrës. Memorandumi përfundon të duke hedhur poshtëzën e aleatëve ballkanike, se Shqipëria ishte e lidhur me Turqinë dhe përpasoi trojet shqiptare do të shërbenin si kompensim territorial për aleatët që fituan luftën me Turqinë. Aty theksoi edhe fakti se shqiptarët ndër shekuj i kishin bërë luftra pa ndërprerje kundër sundimit turk, e kjo ishte edhe një kontribut i rëndësishëm në çështjen e përbashkët popujve të Ballkanit. Dhe mu për këtë, kombi shqiptarë nuk mund vuan të fatin e sundimit turk në Ballkan dhe të bëjmon edhe tregu në pazaret e fqive shovinist. Faleminderit.